42-vjeçar është vrarë në afërsi të fshatit Panaja në mesditën e tentes me armë zjarri nga persona të paidentifikuar. Shtetasi Romeo Fejzullahu, banori Patosit, është qelluar për vdekje me armë të tipit automatik, duke u lënë i vdekur në vend. Baba i tre fëmijëve, tregtar dhe pronari i supermerkatit në qytetin e Patosit, po udhtonte me makinën e tipit furgon Renault me targa të firit 0457D bashkë me vllajën e tij dhe një tafërm, ndërsa autorët, të cilët mendohen të ketë qenë dy, kanë qelluar vetëm mbi viktimën Romeo Fejzullahu. Në mëngjes, viktima kishte zbritur tragjedi në portin e Vlorës dhe pas procedurave doganore udhtonte drejt vendbanimit të tij. Ndërkohë, në afërsitë të fshatit Panaja, në kilometrin e 18 të rrugës nacionale Vlorë-Fier, autorët e vrasjes kanë dalë nga një Benz me targa të Fierit, duke i prerë rrugën furgonit me të cilin udhtonte viktima, ndërsa njëri prej tyre ka goditur kundrejt shtetasit Fejzullahu. Ende nuk dihen shkaqet e kësaj vrasje, ndërkohë që po mblidhen të dhëna nga policia e Fierit dhe e Patosit në bashkëpunim me atë të Vlorës për zbardhjen e motiveve. Trupi pa jetë ndodhet në morgun e spitalit të Vlorës, ndërsa automjeti ndodhet në policinë e Vlorës.